Kryetari i PDU, Shpëtim Idrizi, tha se të parët nuk harrohen dhe se çështja Çame zgjidhet nëse në tavolinën e bisedimeve do të jetë PDU dhe shoqata Çamëria. PDU dhe shoqata Çamëria kanë bërë omazhe në varrezat e Kllogjërit në Konispol. Në këtë vend më shumë se 2900 shqiptarë të Çamërisë kanë humbur jetën pasi u dëbuan me dhunë nga trojet e tyre në Çamëri. Kryetari i PDU-s, Shpëtim Idrizi, tha se të parat nuk harrohen dhe se çështja Çame zgjidhet nëse në tavolinën e bisedimeve do të jetë PDU dhe shoqata Çamëria. Sovraliteti kombëtar, Çamëria e identiteti kombëtar nuk negociohen, por ato zgjidhen me reciprocitet e me dignitet kombëtar. Do të bashkunojmë vetëm atë forcë politike që ka dhe ndërton bashkëpunë një program të përbashkët, të veçantë, kur zyrtarisht kërkohet nga shteti shqiptar zgjidhja e kësaj çështje, e jo vetëm në tryezë me Greqinë, por në çdo institucion të drejtës europiane. Ja ku jemi sot, para një marrëveshje dhe prap ata e kanë heshtur dhe kanë mbyllur gojën për Çamrinë. Që vetëm një përgjigje kemi, nga këtu, nga varrezat e Kllogjërit, të qohemi gjithë në këmbë për ta quar në vend amanetin e të parëve. Mirë, shqiptarë u thuan drejt varrezave të Kllogjërit në Konispol për të marrë pjesë në këtë pelegrinazh me rastin e 74 vjetorit të genocidit grek mbi shqiptarët e Çamërisë.